ka bo mua, ajo ka jetë me vetë. Unë jam mundu gjithmonë të ndimoj, jo të thrasën motrën time. Jemi rritë pa bukë mbarë, jemi rritë me njimi halë. I me mamë më ka braktisë në 1993 dhe më ka rritë kjo që e quenë mjerë. Në ka larë 4 fëmi, jemi rritë pa bukë. Me zorë jemi rritë, në ka rritë në fazë duke vajtë shoqatë në shoqatë. Dhe sot, personin fjallë sot, e pas kemë vrahun motërë time, si mund të rritorën të motërë ime. A që më keqë, pëse duhet marë unë i thomë? Sëpse, u gjithmonë i thoja motërës. Lutëm, në ndjerë personat që ty të punojnë, të lutëm, të shmojnë polici. Më ka thomë dhe të japë prokurorit të rritë të minej. E ka marë prokurorit me 10 herë. I ka marë emrat i thonë të prokurorit. Hiqi këto emra, se nuk janë këto. Hiqi dhe këtë emrë, se nuk është kë. Hiqi dhe këtë emrë, se nuk është kë. I din dërim të minej, gjitha këto. Që ti se mund, i din dërimi që gjitha. Dërim të minej, Bajram Pasha, Sebastian Kalabaku. Janë gjithë personet që kanë shfrytzuar postin e tyre për të firë gjithë të maskaratë. Përveç akuzave që nda jush bëhen nga shoku, si që theksova që tani është edhe dëshmitar i drejtësisë, ju keni akuzat nga vetë motra juaj, nga Elona, e cila thotë se është e bindur që vrasjen e keni kryer ju dhe babai juaj. Sepse ju keni një marrëdhënie shumë konfliktuale, kishit një marrëdhënie shumë konfliktuale me Eglantinën. Unë motrën time, Eglantinën, nuk e kam prek kur me dorë. Njetë të vetë, njetë time, nuk e kam prejnë. E Glantina zhjodhi rrugë në vetë dhe askush se ka të ngu. E luta që të vitën shpi, nuk pranoj më ardhë. E lutëm që të vitën familjet jetote, nuk pranoj. Kam jetën time, fa dhe jetën time, jetë e si të dua. Ta jetër si të dush, nuk të këngu njëri. Unë po të temë vetëm një gjopë, po të bëj vetëm një logik. Cili pa banë botë, se kam gjua që ka dhënë urdhë për baj, që më ka dhënë urdhën për baj mua që të vrasën motër time, edhe si, ta marun në një shok, e ta qoj atje ku e kanë qu, që gjë është një super krim, një super krim, që aj person që ka kryo të gjë, nuk meriton burgim. Unë do të sem vetëm një gjë, qoftë se unë dhe familje ime ka dorë, qoftë dhe safia e flokut, unë nuk do pranoj dënim, po do pranoj vetëm ekzekutim, nuk pranoj asnjë lloj dënimi për këtë çështje. Ti je i sigurt, regjistroje këtë bisedë dhe drejtësia do dali. Dola letjet dëshmitarë, drejtësia letjet të dush. Unë kam bërë një krim 2017. Për atë krim përvoj dënimin. E kam pranuar dhe kam gridor para gjykatës. Kam thënë falë, hallet e mija personale se si i kam pasë, dhe kam bërë një krim, por të nuk kjo që kam bërë një krim, kjo nuk do të thotë që në vrasim në tërstime. Qofse mu gjukata, qofse prokuroria, qofse shteti, më provon që unë kam vu dorë të këmotra ime, t'jesh e sigur që unë nuk ja lehe vetës tjetoj asë një minut më së ti sekundi, asë një minut nuk jetoj, asë një minut. Sepse nuk mund të mbajnë në gjyje një diska të tilë. Pas të e kjo zotëri, ku ishte të rindje? Se nuk njoftoj më fërpara, po e nëzori sot. Nga informacionet që unë ka marrë që në momentin që ju të dy jeni arrestuar për krimin në 2017, a i ka dhënë deponimin e ti dhe për këtë ngjarje. Më pas, hetimet kanë zbuluar provat e ADN-s dhe të tjera. Unë njëm larkë se sot lexova gjithë deklarimin e ti dhe a jep detaje të plota që në nisjen tek dyqani që keni pasur me fruta perime në pazarin e ri, ndalimi që keni bërë në një lavazh, kalimi deri në Qaf Mall dhe deri tek zona ku ndodhi krimi. Ai pretendon që ti ke pasur një pistolet dhe ke qelluar motrën tënde 2 herë. A mund të më thuash mbi cilat fakte bazohesh që deklarimi i shokut tënd është i rrem? Unë nuk e di, ai mund të çfarë arsye mund të kishte ai për të deklaruar
që ti ke vrarë motrën tënde, pra shko sa ti ishe bashkëpunove me të për të kryer një krim tjetër në 2017-ën. Sepse unë heret apo vonë, unë i kam thënë ati, edhe ku ishe për para, unë i kam thënë heret apo vonë, gjallë ose vdek, unë motrën time do t'a gjej. Nuk kërkoj që fajsohen fare. E di që kërkoj? Kërkoj vetëm drejtësi, zbardhe të vërteta, zbardhe të drejta. Çfarë ndodhi në seancën kur u dha masa e arrestit për ju? Çfarë ndodhi në seancë? A nuk i that këto pretendime? Është me audio dhe video. I kam thënë gjykatë, zoti gjykatë. Do të them vetëm diçka i kam thënë. Nëse un kam sa të qoftë edhe një fije dorë në këtë situatë, nuk pranoj kam thënë dënim. Dhe do të them fjalë burrit, nuk pranoj dënim. Dhe të koha do të vërtetoj që nuk e pranoj dënimin, përveç se ekzekutim. Kush shihet pas vrasjes të motrës tuaj, sepse ishtat me provën ADN-s të marrë nga nëna juaj biologjike, rezultojnë të jenë të Eglantinës. Kush mendon ti, me qënë se vetë e përjashton komplet faktin që mund t'jesh ekzekutor, pavarësisht se prokuroria e thotë kështu? Kush mendon ti se ka vrarë motrën tënde? Jo e përjashtoj vetën, nuk e përjashtoj. Por nuk pranoj dua ekzekutim që ofse unë kam edhe një fije, floku, e imja, është e përfshirë, dhe familjes time. Në këte mesele, do ta e dua publikisht, gjdo seancë, do të lutem, gjdo lëvizje, dua medjet në gjdo seancë, gjdo fjalë që të them, ku gjdo gjyqë që të bëhen, ju lutem e janë